Nata e tretë e festivalit 9-11 mirëpriti shumë musafirët. Në salën e sheshit 21 nuk ishte vend të lirë nga entuziazmi të praneshmëve për të parë filmat në ekranin e madhë. Ka 5 filmat të cilët u shfaqën, 3 për e tyre ishin premierë, My City Screams i regjisorit Iber Deari, Pandora i Arlinda Amorinës dhe filmi Loren i regjisorit Guzim Klinaku. Ky refuzimi më nuk parët mu. E ta është ta me ushtim e viktore. Të këmë thoni që njerë më ljarë më priti. Filmi cili u shfaq për herë të parë në Kosovë, My City Screams, flet për jetën e një të riu i cili dëshiron të largohet së bashku me të dashurën nga jeta e dhunshme e një gangsteri në një qytet të krimit. Regjisori Iber Deari tha se realizimi i filmit është bërë pa buxhet. Për këtë film jam inspiru nga filma tjerë. Do të është vetëm i film që kam realizu dhe jam bazu nga filma tjerë dhe tash e kam shikuar. Do të është për gjithë gjitha filmat në botë që ekzistojnë. Do të nuk është e bazuar në ngjarje vërtet, nuk ekzistojnë. Këto personazh, ky qytet nuk ekziston. Do të është personazhet e këtyre janë shkruar duke i mbas, duke i ditë unë se këta si janë në jetën reale. Dhe kena investu, do më thonë, në pamjën e tyre, do thotë nëse keni vërë mjekrat, flokë, do thotë gjitha aktorët kanë mjekra. Diçka pak më ndryshme nga filma tjerë, personazhe tjerë. Ka qenë një rrezik i madh për këtë gjanër, për shkak se mundet të dalin qesharake, se është diçka shumë e re, më ndryshe, por duke pas parasysh publikun e 9-11, që i pranojnë gjitha llojet e filmave, do të ka marrë të rrezik që ta sjellë këtë film tonë si premierë. Dhe mendoj se u pëlqeu publiku dhe u ndjeva shumë mirë. Aktorët që luajnë rolet kryesore në këtë film thonë se shoqërimi i këtij filmi u ka falur kënaqësi, ndoshta edhe për shkak të shoqërisë që ata e kanë mes vete. Eksperiencë në është pak më ndryshe se eksperienca tjera, se së më ka ra me lujtë në aksion. Kom lujtë edhe me një film tjetër aksion para këti, po u konë pak më ndryshe, kështu që u konë eksperiencë shumë e mirë dhe ekipi ka qenë shumë i mirë. Këna gjiru në Maqedoni, hera parë që më ka ra me se cilin me punu, kështu që u konë interesant. Vetë personajë i trimi që e luj unë, ka dhe qandat e ti cili nuk i bashkan gjitët grupit asë njëherë. Dhe i cili përmes zhgënjimit dhe e sheh situatën e aty nëse çka mundet me ndodhë dhe në fund, atëri përmbat të dashurës vetë. Më thonë edhe ikë më shumë nga e dashurë, nga dashuria, jo shpirtëroria, jo nga dhuna. E kemi pas ka një gotë alkohol të aqojmë, në zemu, dhe disa lojra fizike, edhe pastaj të arrim një emocion t'il, që të bomë agresiv, se së kusha për të gjëj publikën, se a qatë që fështirë i e për jo thëmë jo, unë asë një zokës mujë me a e kryen, po anështë roli, ashtë asë që fështirë, sa që të frikon. Edhe kjo që po më pëlqenë se dhe më thonë e kam arrit atë suksesin e me më kuptu publika. Filmi tjetër premier që u shfaqë në 9-11 ishte edhe Pandora me regjitë Arlinda Morinës. Ky film shtjellon jetën e një çifti të cilët janë ftohur nga njëri tjetri, durimi të dyve në një pikë merr fund dhe nga aty dalin të pathënat në shesh. Do të thosh jo. Ti nuk je ajo. Ti nuk je vetë Pandora. Ti vetë deshë të bësh në shkollën. Jo, jo, ishte pjesë e lojë. Ishte vetëm një lojë që tani mund të ndalesh, nuk e di mama. Nuk e di mama. Ishte një lutje. Jo, harroje. Ti vetëm ka karakterin, nuk e shë lutja. E shëse se ti bëhet të vërtet. A mi që feri është një jetë? Jo! Feri që të vërtet është një jetë? Jo! Këtë film këna bashkëpunu me Dhurat Ahotin, ajo është skenariste. E kemi fillu dikon ka para një vjetë. Edhe
kada ka dalë diçka për pjesës tjetës, të amë diçka për të sojna, i kemi përzi dhe besoj që këtë njështë të ka një histori të dhimshme me najdarje, dashërore, që dikur i dojnë mas njësë, së mujnë mi dashtë ma. Rolet kryesore në këtë film i luajnë Vlora Nikshi dhe Dugajin Podrimaj. Kom punu shumë rreth rolit, sepse është diçka shumë i thellë, edhe nuk është thjesht i zakonshëm. Pandora është diçka që kemi ndëgju që ka është mit, e është dashtë shumë me shpalos, shumë libra, shumë tekst, shumë në internet, me këqyrë vërtet kush ka qenë. E sa arrit kjo, publiku e kuptoj. Qa është më rëndësi? Pas shfaqjes së filmave, si çdo natë tjetër, në sheshin 21 u mbajt edhe after party. Këtë mbrëmje performuan Bibi Poçi, Armadillo Blues Band dhe DJ Robi.